Në takimin e ministrave të jashtëm të bashkimit evropian, kishte ujdi se Kosova dhe Serbia do të përbale me masa ndëshkuese nëse nuk shënojnë përparin në shtensionim në situatës. Masat parashikojnë të jenë politike dhe financiare. Kreu i diplomacisë evropiane, Josef Borrell, pas takimi të ministrave të jashtëm në Luxemburg, u shprejtë të hënën se vendet antare të bëjes do të ishin të gashme të ndërmernin masa sindaj Kosovës edhe Serbis nëse nuk shënojnë përparin në shtensionim në verit Kosovës. Borelli informoj ministrat e jashtun të vend në për situatën veri Kosovës dhe bisedimet e ndarat të javës është kuar që kishte me Kryeministrin Kurti dhe Presidentin e Serbis Vucic. Bashkimi Evropiane ka mirë pritur lirimin e tre policve të Kosovës të cilët më 14 qërëshor u arestuan nga policia e Serbis dhe theksoj nevojnë të të mba, e mbajtjes të zgjedeve të reja në veri. Pajtojmi që zgjede duhet të mbajnë, nuk mund të kemi kretar komunash në zyrat që mbron nga forset e natos për gjithmon, duke u me 2 ose 3% të Kjo nuk është një zgjidhje që ndruashme. Pra, nëse nuk është e qëndrueshme, duhet të zëvënsohet me zgjidhe të tjera dhe zgjidhe tjetër mund të vi vetëm nga zgjidhe të reja dhe kjo është ajo që duhet të bëjnë të dyja palët. Zgjidhe me pjesë marën e serve, për ndryshe do të jetë e njëjta situasi sot, tha Josef Borel. Javën e shkuar, Kryeministri Kosovës Albin Kurti dhe Presidenti Serbis Aleksandr Vucic ishi në Bruxelles, por nuk u takuan me njëri tjetrin. Të dy zhvilluan takime në me ndërmjesit Evropian, por nuk u shënua as një në dialog vërzotimit për ullet të tensioneve. Bashkimi Evropiani ka kërkesat e qarta. Nga Kosova kërkohet pezullimi operacionve policore në ndërtesat e komunave në veri dhe 4 kryetarët e komunave përkosisht duhet i kryen dhe tyrat jash zyrave komunale. E nga Serbia ndërkaq kërkohet që të sigurojnë që protestuasit të largohen nga ndërtesat e komunave një konsisht me largimin e policisë e Kosovës. Nëse nuk do të ketë përparim në këto pika, masat në dëshkuese ndaj Kosovës dhe Serbis do të jenë politike dhe financiare tha i diplomacisë evropiane, Gjosef Borel. Sufumi për pjeket e bashkësis nërkomtare që do ullin tensionet nërmjet Kosovës dhe Serbis janë intensifikuar. Sekretari Amerikani shtetit Anthony Blinken zhvilloj të hënë në bisedat të ndara telefonike me Kryeministrin Kurti dhe Presidentin Vucic për tensionet në verit Kosovës. Kryeministri Kurti dhe Sekretari Blinken bashkë biseduan për gjendje në katër komunat verjore të Kosovës për zhjede të reja që duen para prirë nga sundimi i ligjit, për ekstremistët e dhunshëm që sulmuan ushtarët e këforit, policinë e Kosovës e gazetarët për trinë në kretarët serbë në Leposavijës Veçane e Mitrovicës për konfiskimin armatimit e municionit të shumë në i vetur me targa të Beogradit, për nevojë për zbatim të plot të sekuencuar drejt e pakushte të marveshjes bazike të Bruxellit, thuat në njoftim. Më erët gjatë i të sënë edhe presidenti Serbis Aleksandr Vucic njoftoj për bisedën telefonike, që kishtë e zhvilluar me sekretarin Blinken dhe insistimi për qëtsim e situatës në, në veri Kosovës. I thash sekretari Blinken se Serbia silet seriosisht dhe në mënyrë të përgjishme, por njësit specialet policisë Kosovës pa arestojnë shdo ditë pjestarët e komuniteti sërbë në mënyrë kresisht arbitrare dhe kërkova lirimin e të gjithë sërbët arrestuar, shkroj Vucic në Instagram. Vucic thot se gjatë bisedës me Blinkenin ka theksuar se doreqja ka dërë kretarve të rinë shqiptar në komunat në verit Kosovës dhe tërheqja njësive specialet policisë Kosovës nga ndërtesat komunale janë të një rëndësie kyqe për të ullur tensionet në këto pjesë. Tensionet nërmjet Kosovës dhe Serbisu thelua në fund të muaj të shkuar ko grupe qytetarë serb po vazhdojnë të kundështojnë vendosin në zyrat komunale të kryetarve shqiptarë. Për pasoj pati përleshje dhe me trubat e këforit, na doja shtoj prezencën e sajnë në Kosovë dhe me rreth 700 ushtarë të gatshëm për të mbajtur situatën nën kontrolë.